Tani, mos u bëni kontradiktor. Me një fjalë, a ky është një fenomen që ndodh? Shoh koherencë. Po pra, nuk ke koherencë. Jo. Këto janë çështje që janë në për shoqërinë, duhen diskutuar, duhet të ketë debat. Okej, do të bëj unë një pyetje. Për këtë argument, le të themi logjik që ju përdorni në mënyrën se ju interpretoni gjërat. Ju thoni, okej, ligji përfaqëson shumicën dhe frymën e shumicës. Pse ligji në këtë rast, nëse do të ligjëronte bashkëtesat midis dy zonjave, apo nesër edhe martesat, do të prishte frymën e shumicës? Po ne mendojmë se dëmton strukturën. Se do ta dëmtonte shumicën që nuk i pranon, le themi, është sheh si sjellje jo të përshtatshme në logjikën e tij, dhe le themi zgjedh të ketë një familje burr dhe grua. Unë nuk jam si ato. Se pakica e dëmton si ato, shumicën. Si ato teolog, cilët thonë që homoseksualizmi është smundje, ajo është një zgjedhje personale. Lëri ato ekstremitete, po. Ne po flasim për strukturën e familjes, për zhvillimin e shoqërisë shqiptare për 100 vite të ardhme. Ne nuk po flasim vetëm për sot. Se Europa sot ka një pjesë e saj, se Italia nuk e ka konfirmuar akoma. Se ju thoni Europa, po ka shumë shtete europiane që nuk e njohin këtë. Ka shumë shtete edhe në Amerikë që kanë diskutuar. Të lutem, po le të kalon ke bashkëtesën, ne po flasim për martesën. Më shtjellon pak këtë logjikë ligjore. Familja në konceptin strukturor, pra në traditën religjioze që ne përfaqësojmë është mendjes ligjore. Edhe ligjore, mendjes mashkullit një femre. Dakor, është. Në realitetin shqiptar, nuk e prek, po pra, nuk e prek nëse rregullojmë dhe po pra, të njëjtës gjinie, apo e prek? Si e prek? Se prek strukturën sociale të shoqërisë, si? Sepse nuk ka fëmijë, nuk ka riprodhim, nuk ka qase, këto duan të fëmijët me laborator. Këto duan edhe surrogatin, këto e quajnë që është zëvendësimi i nënës, këto e duan, këto duan të hesin me agjenda, këto nuk thonë që unë kam një zgjedhje të kufizohem, jo. Do të jetë drejta ime, siç e ke ti drejtën tënde dhe dy të drejtat tona duhet të gjykohen ke drejta publike. Ju duhet gjykohen tek mendimi i shoqërisë, jo thjesht nga mendimi i shoqërisë dhe ta bëj edhe shumicën, le të themi, të ndryshoj sjelljen nesër. Kjo pakicë duhet të di se si ti afrohesh shumicës. Nuk mund t'i afrohesh me agjendë të dhunshme konceptuale, se nuk janë të dhunshme, nuk e trajtoj këtë, po juve s'na doni, ju na urreni, ju na luftoni, nuk ka një mendje kjo ato. Zoti Gjerda thot, deri para 30 vjetësh ishin burrë, vetëm se ishin homoseksualë, ka qenë e dënueshme penalisht vetëm të qenurit homoseksual. Pra kanë ato i diçka për të folur. Para 30 vjetësh futeshën në burg dhe briteshe edhe nëse mendojnë ndryshe. Ashtu si propagandë, më se edhe kohën e komunizmit. Jo, ka qenë problemi shumë legjislacioneve, edhe shumë që nuk kuptohet demokratike. Pa diskutim. Nuk po marr vetëm Shqipërinë. Sa më shumë të jetë shoqëria e mbyllur, aq më shumë prodhohet e kundërta. Ne jemi shoqëri e hapur. Jemi shoqëri e hapur ne me këtë papranueshmëri të lartë që kemi dhe tani këtu dua të rrim pak. Papranueshmëri është natyrë, nuk është e panatyrshme, e papranueshme për pjesën më të madhe të shoqërisë që të pranojnë diçka të cilën natyrën e tyre, traditën e tyre, siç krye familje ta pranojnë një gjë që është e kundërta e saj. Ju e thoni kjo është e panatyrshme. Unë them e panatyrshme është ta luftosh, ta urresh, ta godasësh, ta dhunosh, kjo është e papranueshme. Po se ti do të me jetën tatë të ta zgjedhësh, mos më imponon, mu që jam shumica. Si të imponohet? Po imponohet në përmjet hypes si për bashki, duke bërë çështje falco, pa pas një diskutim normal, pa pas shumicën e njerëzve me vete, pa pas partit politike që më qifen. Se dhe partit politike, ose subjekte politike, duhet të kenë një agent qartë, për shumë neve, jemi ka të djathë, ka të majtë, ka i qase konservatore. Për shumë më ka marrë Gjeni Gjeri që ishte kryetare e komisionit, për çështjet për diskutimin për ligjin, i thashë unë nuk jam ekspert juridik, por komunitetet fetare kanë bërë, komunitetet fetare janë shumë të rëndësishme në Shqipëri sepse janë në numër popullsie mas administratës janë më të shumtë. Tani ne nuk ne vend kemi bashkëpunëtor që të konceptojmë një gjë që ta hapim shoqërinë në bazë të një traditë, ta ruajmë atë traditën tonë, atë kulturën tonë, edhe të ndihmojmë këto gjërat që i dëmtojnë njerëzit, ne hyjmë në konflikte të konceptit ligjor, të cilët nuk janë realitetin e shqiptar. Vetëm diçka, është problemi i medias sot.